أيها المسلمون o ju musliman من لوازم الإيمان بالقضاء والقدر في باب الرزق أن كل مخلوق رزقه على الله عز وجل. Për çështjet e domosdoshme o ju musliman, për çështjet e domosdoshme në lidhje në imanin, në kaderin, në caktimin e Allahut azza wa jall, është edhe çështja e rrezikut. Pse? Me ditë që çdo sen të krijesat që është nga rreziku i tij është e shënuar prej Allahut azza wa jall. Që në fillim po ju tregojmë për çështjet ka derit Zotit që Allah e ka caktuar është edhe rreziku. Kështu që mos jep veti stres e as mos në ndot keqen me të I kalu jashtë masës të vetës tanë. Mirë po rreziku është I caktuar, e ka caktuar Allahu azza wa jall. Thot Allah azza wa jall وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Thot Allahu azza wa jall, nuk ka prej atyre që hecin me këmbë, qoft kafshë, pa më parasysh, në tokë që hecin, qoft njerëzit, illa ala Allahi rizquha, vetëm që rizkun e kanë tek Allahu azza wa jall. Subhanallah. Nuk ka në tokë që hec me këmbët e tyre, vetëm që rizku është tek Allahu azza wa jall. Mësutë, kërkës ta me rizkun. Ato që Zoti e ka shkruar për ty, ki me hangër rizkun, me lejnë Allahut azza wa jall. O ju vëllezër, وكثير من الناس يشتكي الضيق في العيش إما لأنه فقر حقيقي أو قلة البركة فيما بين يديه. Shumë për njerëz ju vëllezër ankohen për ngushtimin e jetesës tyre. E çështja është që më të vërtetë ndoshta ata e përjetojnë varfërien, apo është paksimi I bereqetit në mes durëve të tyre. Dy sene janë në çështën e rrezikut. Ta kuptojmë mirë. Ose në vërtet je I varfër, ose provë për ty. Ose është duke të humb rreziku, bereqeti I Zotit mes durëve tua. E çysh humb rreziku? Atëherë kur njeriu I shfaqen mëkatet, e anon vetin nga mëkatet, dhe ai nuk ka bereqet dhe I humb rreziku atij. O ju vëllezër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة ثم يكون مضغة ثم يبعث الله إليه ملك ويؤمر ب40 كلمات اكتب عمله ورزقه وأجله شقي أو سعيد. Ky është hadith madhështor në ato që thash. Ja ki mu kanë I varfër, jo është të tu bereqeti shkaku I mëkateve. Dhe hadithin që lexonëm, që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çdo njeri për juve në barkun, në stomakun e nënës juve, brenda 40 ditëve është bo nutfe, pik e ujit e cila është trash në barkun e nanës. Pastaj është bo alaqatan, është bo formu gjak. Pastaj mudghatan, është vesh në mish. Pastaj Allahu ka dërgu melek dhe ka obligu këtë melek duke thonë shëna që tash për këtë krijim që Zoti është duke bo në barkun e nanës, amelehu, veprën e tij, çfarë vepra ai ka me bo, wa rizqahu, çfarë rizku ka me pat ai, wa ajalahu, dhe e gjelin që ka me përjetu, a ka me qenë shakijun au saidun, a ka me qenë I lumtur, apo ka me qenë domethënë I dëshpëruar. Shiko këtë hadith madhështor. Rizku që në barkën e nanës Allah azza wa jall ta ka shënu. Mi po që të rizk, njeriu e humb rizkun e vet, shkaku I mëkateve, e paksan rizkun e vet, nuk ka bereqet, shkaku I mëkateve. O ju vëllezër,
Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Law anna ibn Adama haraba min rizqihi kama yahrabu min al-maut, la adrakahu rizqahu kama yudrikuhu al-maut." Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur biri i Ademit të largohet tik për rrezikut ti, ashtu qysh ka frikë për vdekjes dhe mundohet më largu për vdekjes. Po thot pejgamberi: "La adrakahu al-maut, la adrakahu rizquhu." E ka me nëzan ato risku që shëndzën vdekja. Subhanallah. Kudo që shkan ti, kudo që qëndran ti, vdekjen e kim bas. Mi po një sendo është me ty, që ti nuk ke me vdek pa angër riskun. Kër ta anë riskun, Allah ta merë da më thonë shpirtin e djenë e gjeli. Subhanallah. O ju lëzë, thëtë Allah azza jalla në Koran: "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Shiko çfarë premtime, çfarë siguria Allah azza jalla po na jep. Thot në qiell është rreziku juve, wa ma tu'adun, ajo është premtuar për juve. Rreziku është në qiell, është shënuar për neve. Dhe ky rrezik është premtuar për neve. E për çka jetë me pat frikë? Pastaj vazhdon Allah azza jalla këtë siguri me tavan duke u betuar në veten e vet. Fa wa rabbis samai wal ard innahu la haqqun. Thot pasha Zotin e qiellit tokës, me të vërtet ajo është kështu. Është hak, rrezikun e keni në qiell, është garantuar. Subhanallah. Vetëm ujë me kateve, mos i del për te i masës vetit, dhe që shtojnë merë vetën me të mirë, se rrezku me lejnë Allah azza wa jall do të vjen. O ju lezër, qala al-Hasan: "La'ana Allahu aqwaman aqsama lahum rabbuhum wa lam yusaddiqu." Po Hasan al-Basriu, Allahu i ka mallku disa popuj, shkaku që Allahu është betu në sendet, suko për rrezikun e shumë sendet tjera, mirë po ata nuk i kanë besu Zotit tëre. Ajetin që e cekëm, Allahu është betu, është siguri që rrezikun e ki në qiell, Allahu ta ka shënuar rrezikun. Kështu që na nuk themi këta fjalë që ti mos mundu për rrezik. Jo, mundau për rrezik, ama mos del për te i masës tane ndaj rrezikut. Mjafton një jetesë me hangër, me pi, me jetu dhe me falendru Allah në azza jall. Ama ka shumë njeriu me mundu vetin duke u friguar që s'pi vjen rreziku. Pastaj ku janë adhurimet, ku janë ibadetet e Zotit, ku janë haki i evladit, ku janë këto. Nga se po mundohemi me dalë për te i masës asaj që s'na ta kanë neve. O ju lëzër, qelësi i parë për rrezik, shtoja istikfarin. Mundohu me gjuhën tënd me shtu istikfarin. Pse istikfarin? Nga se qështanë. Aja cila e paksan rrezikun dhe ta humb bereqetin e rrezikut tanë janë mëkatet. E istikfari e ka dobijen nga qielli. Moment që ti e shton istikfarin, prej qiellit garantohet ty siguri e rrezikut. Thot Allah azza jall: "وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله." Allah azza jall po thot, Allah ka sjellë një shembull për juve, sikur me një fshat vend i cili banorët e atij vendit kanë të qetësuar, kanë në siguri, ju i ka atyve rrezku në çdo minutë dhe në çdo kohë. Mirë po ata fa kafarat bi an'umillah, ata i mohuan këta. Qysh e mohan njeriu në këtë shembull që Allahu po e cek? I mohan të mirat e Allahut, e mohan rrezikun kur ti ja kthen Zotit ton me çka? Me mëkate. Atëre ti e ki prish rrezikun ton, e ki prish bereqetin ton me mëkate. Pastaj Allahu po tregon, po thot: "Fa'adhaqahu Allahu libas al-ju'i wal-khawfi bima kanu yasna'un." Allahu azza jall e boni për ta që ata me shiju dy sende të vështira me shiju. Kanë rahat, patën rrezik në çdo kohë, kanë qetësueshëm.
Po i mund të mirat Allah, fillon me bu mëkate, fillon me të pru edhe vetën e vetë për risk, me dal jashtë likurës tëve. Allahu ja boni që ata me shu dy sene. Skamjen, wal khawf, friga. Qëri sa njerëzit. Dy sene po së dojë. Ajna është e ka ta në të mirat. Po e ka frigën, e thot skam. Gjithmonë thot skam. Po pse be vlla nuk vjen xhami? Hoq, po do të me punu, s'po moj. Po mi pas po det për orës në 5 deri në 8. As po det që kja, po që pi 50 deri në 2 ditë. Ala, ajnë qëtë e ti ka skamje, ka frikë. Pse nuk ka bereqet në parën e ti, në mundin e ti, pse ka darë jashtë likurës ti, jashtë mundit ti, për çka? Për çështë të dynjas, të ilani adhurimet, ibadetet, e kështu të mëra. Apo në mesin e tëre bojnë mëkate dhe i hu bereqetje, rresko. Qelësi i dytë i vëllezër, për rresk, rregulloje besimin në Allah Azza wa Jall. Mësoje, ajeti i parë, takimi i parë të dërguar të Zotit që Allah e ka zgjedhur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ka ardhur Iqra, lexo mëso për Zotin tonë, kush është? Rregulloje besimin dhe bëhu i devotshëm. Me këta dy sende vjen rresko. Mëso besimin e Ahli Sunnetit mundon me mësu dhe bëhu i devotshëm me lejen e Allahut azza wa jall do të vjen rresko. Thot Allahu azza wa jall: "Walau anna ahli al-qura آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا." Thot Allah azza wa jall, sukur banorët atij vendit tishin që besuan në Allah, kishin iman që shdojt, besim që shdojt, dhe tishin të devotshëm, ne do t'ja hapmi atyre dyrt e bereqetit prej qive dhe prej tokës. Qovë në thonë kam i arë bereqeti, risku, edhe prej qit, edhe prej tokës. Walakin kadhabu, mi pa ta përgënjështuan. Kune përgënjështuan? Besimin në Allah s'kan desh, hajde në xhami, ja, s'moj, veç që mi dal jashtë likurës. Mësojmë me fejen, mësoje. Shikosh ka po folmi na, rrezik që kjo është rrezik. Me të paktën po i kënaqë, e mëson besimin në Allah. Kjo e përgënjështuan besimin, pastaj dhe nuk u bën të devotshëm. E pastaj Allah azza xal ja ndryshoi gjendjen e këtyre njerëzve. Kur do më thon rreziku për qeve për tokës, kur ti nuk e njan Zotin, nuk i besim, e as nuk i devotshëm me Zotin. Çfarë do të thon devotshmëri? Devotshmëri do të thon me kry obligimet e Zotit, me ditë ligjet e Allahut, kjo është devotshmëri. Çelësi i tretë ju vëllezër. Ma bane Allah, çelësin e dytë, vazhdon, do thon Allah. Ka Allah azza xal thot në Kur'an: وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Allah do thotë kush i ka frikën Allah të dhe, kush është i devotshëm, do e furnizojmë ato, ka nuk e mendon ai. Dhe para kësaj fjale, Allahu do të ketë për ty rrugë zgjedhje në çdo vështirësi. Pastaj do të vjen edhe rreziku, ka nuk e mendon. O Rabbi Allah, ki besimin në Allahun, bëu i devotshëm për çdo situatë vështirë ti që i ki. Allahu ka me gjetë rrugë zgjedhje dhe ka me tarë furnizimi, ka nuk e mendon. Çelësi i tretë ju vëllezër për rrezik, përgjigjo adhurimeve të Zotit. Shiko, deri me tani jam ty një çelësi i parë, i dytë, i tretë. A mos peshtaj në sen tjetër me dynja? Këtë me fejtë. Kush na furnizon neve? Allah, në zatë s'ke ku me shku. Ai ka furnizues, ai ta merr jetën, ai furnizon ai këto. Po gjithta të lidhi me argumente, me shka me fe. E çelësi i tretë me ta rreziku, o ju xhamat e nderuar, përgjigjo adhurimeve të Zotit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka thënë Allah azza wa jall, hadith qudsi dhe më thënë është kjo: Ja ibn Adam, tafarraga li ibadati أملا صدرك غناء وسد فقرك وإن لا تفعل ملأت يديك شغلا ولم أسد فقرك. سبحان الله. شكرا për hadithi kutsi. Thot Allah azza xal po na thirr: o bitë të Ademit, përgjigjo adhurimeve të mia, do të mbushi
ty në zemrën tonë, në gjuksin tonë, pasuri ki me qenë i pasur. Wa sadda faqrak, dhe ka me mbulu ty, ka me tanal ty varfërim. Wa in lam taf'al, e në qoftë se ti nuk e ban këto, nuk shan mas adhurimeve të Zotit, nuk ju përgjigjes, me la tu jedejke shugolen, ka me të mbush ty me angazhime. Qaja që thash para pak minuta. Hajde be vëllai në xhami, pse s'u janë në xhami, hajde ligjerat, hajde këto, nuk kam kohë, 20 minuta s'kam kohë se dohet me dal jashtë i kurës teme. Ai nuk ka më vakt më ju përgjigj pas Zotit. Subhanallah. Karuni, a keni lexuar Koran për Karunin? Ka qenë i pasur, thonë që çelcat e tij kanë mojt në asekulice të mëdha, depove që ka pasur. Kanë ardhur njerëzit e mirë, ja kanë kujtu se kjo është për Zotit. Çu që ka kthy sadaj? Na çu që ka kthy në atë në fakt. Ka thonë kjo është me njerëzën teme, që shtojnë ditë sotit njerëzit. Ma se nuk ka risko me njerëzën tane. Është Allah azza wa jall. Çka i boni Allah azza wa jall? E shtini ndaj krejt, me pasunie me krejt. Kështu të vllazim, kur njëri del jashtë normales vetës ti, vallahi të fundos që këtë hadith kutsi, të fundos Zotit. S'ju përgjigjes Allahut, ta jep Allahun angazhimin që ti s'ki monal. Ndoshta fëmijës tonë se adim derën, rritet me ajo dhe çu shumë kanë thonë, pa këtë shoptime. Vallahi është as shumë të punu, unë fëmijën tem se kom pa 13 vjet. Para mendaje. Këta fjallë që ne për i themi, nuk ka që mos me punu. Po nani be xhamat, kënaqë të punu. Amo me se në zërbe funi, po na me caktim, dhe përgjigjë urdhave të Allahit, fali adhurimet, kryja adhurimet. Pasaj vëllezër, po në këtë hadith që thash, walem e sadda faqrak, asë se Zoti nuk të mbulan varfërim. Në sytë e tij ai gjithmonë ka varfëri. Ai mytë të punu, po prapa s'ka. Pse? Në ato që e thanë e vëllezër, nuk ju përgjigjet urdhave të Allahut azza wa jall. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men kanat al-akhirati hammuhu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi. Kush është ai i cili e ka dert ahiretin e tij, Allah azza wa jall ka me bëu të pasur në zemrën e tij. Subhanallah. Ai i cili e ka dert ahiretin në zemrën e tij, Zoti ka me bëu të pasur. Ai ka një kafshot buk, edhe ai punon, munot. Edhe ka një kafshot buk, ama i shiknaqër tek Allah. Zemra e tij është e kënaqur. Pse e ka dert ahiretin? Pastaj, wa man kana ad-dunya hammuhu ja'ala Allah faqrahu bayna 'aynayhi. Dhe kush e ka dert dynja, pun, kur adhurim ju, po thot pejgamberi, Zoti ja ban që në sytë e tij ai ka cilët dhe çka të sheh, ai thot un jam i varfër. Subhanallah. Dëbomi bit e ahiretit që ka thon Aliu radiallahu anhu, dhe mos bomi bit e dynjajës. Lëpë rrezikut, ama mos del jashtë mundësive tua. Ki derë gjithmonë ahiretin. Po na sot ki mundësi me punu në ato që të është e leqme për ty dhe për trupin tonë, për me do një jetesë mesatare. Po ktheu adhurimeve të Zotit. Adhuraja Allahun azza wa jall, mos e mojnë derë dynjajën, se pastaj dynjaja gjithmonë i përdori ta shprehën. Dynjaja që asësoje që nuk të nxerr atë gafletin, sikur alkooli që din. Apet alkooli me de, shkon, një ditë këfjellës usha pas të bërë. Amo dynjaja, dhe shku del para Allah edhe shen usha pas të bërë. Për jam rëve pratë e mija, që kjo është Allah di. Qilësi i katërt, aja cila është thënë riskon, dhe gjane në nëmendje, subhanallah. Kush për neve nuk e dam parën? Allah ka përmen në Kur'an. Wa tuhibbuna al-mala wa hubban jam'a. Allah ka përmen në Kur'an. Allah për na përmen cilësit e njeriu që ka qep. Ne dujmi parën, kjo është e vërtet, kush nuk e dam parën, Allah për përmen këta. Që as na vetën tonë se njomi që shna njën Zotin neve, sa i na ka kriju.
E Allah në të ju e dani shumë pare. Mirë po, apo e dënë rrezikun? Apo ki që mu të shtu rrezikun? Ndëgjaj, baj këta sende, këtë që përmëndi, baj këta sende ka me ta rrezikun me lejnë Allah. Qëtë si ka të për rrezikun ju lëzër, ba umre dhe haqë. Në qëmë se ki bu haqë, bas haqët bëje umre. Po në qëmë se ki bu umre, bas umrës bëje haqë. Kja në jetë një dhe rrezikun. Shikoj argumentin. Thot për Amejë sër Allah sërëm, tabi'u bejnë al-hajji wal-umrati, fe innehuma yanfiyani al-faqra wal-dhunuba, kama yanfil kiru khabath al-hadid. Subhanallah. Po thot pasane, mes haqit dhe umrës, ashtë që shpegova. Ki bu haqë, ba umre. Apo ki bu umre, minar baja haqë. Pastaj, që të dyat po thot, ju pasrun juve për i varfëriz dhe bekateve. Ta shtanda me thonë kon, pasurien, ta largan varfërin, edhe të pasran prej mekateve. Ashtu qysh, a i farkatari e godet hekurin e ti me hekat zeftin e hekrit. Subhanallah. Kush për neve thas nuk i ka mundësi. Po janë keq mi përdo. Krejti kemi mundësi. Prej me që që Abdillaj, krejti kemi mundësi. Por me shku në omre, për haqë s'po foli. Për omre. Pasaj e omre prej omrës. Allah kam të ashtu pasuri. Edhe në qofë se i varë, Allah kam të bëtë pasër. Po sa dna, unë e shanë mesin e gjematit ton, shanë e poplin ton, a shumë që angazhuan, për çka angazhuan? Do të me shku në poshemëne, do të me shku zban. Qëtë qka në poshem, ku i lem pare taj? Qka ban taj? Jo, Allah jem. Për që ata rrisna, për që ata dynjoja po në hanë, kokën, kryt po në hanë. Që atë rrisë që mundu është ti me punu, kreti kemi mundësit, një mimi i palu dhe me shku me pa shpijen e Zotit. E Allah po të garantan, në që se ti ban umre për umre, apo umre në basaj, apo në ata në për cilë haqë me umre, e kështë të marat që spikova, vallah që ka thonë për Ameri, ashtu do t'jetë për ty. Allahu do të largan për te e varfërin dhe do të ban pasër. O ju lëzër, qelësi i 5, kjo është edhe me ranë. Qelësi i 5 i rrezikut, lidhje farefisnore. Shikafa lidhje farefisnore kemi vllazni. Vllaznit e mëzeti se qujnë mirë. Baba me djalë se qanë mirë. Nana me vlad nuk e qanë mirë. Ku dëna me pat na bere qëtë të mirë, rrës të mirë, kur na nuk kemi lidhje farefisnore. Thot për Ameri sallallahu alaihi wasallam, Allah azza wa jalla ka kriju një pemë dhe ka vendos këtë pemë nën arshin e Allahut azza wa jalla. Dhe e ka lënë emrin Allah azza wa jalla kësaj pemë e qunë farefis. Dhe kësaj pemë po thot për Ameri, Allah azza wa jalla i ka dhënë gjuhë dhe ka thonë lutu për ata që kanë lidhje farefisnore. Kur kiti lidhje farefisnore, kjo pemë lutët për ty. O Allah, shtoja jetën, shtoja të mirat, shtoja këto. Kur ti i shkput lidhët farefisnore, kjo pemë lutët kundër teje. A nuk është dynjaja vëllezër, as shumë që mi të angazhu që me na prish, vlla me vlla, me prindin, me nanën, me motrën, me kushëren, me migjen, me daj. Kjo është angazhimi i tepërt. E kemi këtë mija që më interesan mu për filane dhe alane. Dhe për i shkputit lidhët farefisnore. E për i qështeve që Allah zë gjellin në ashtan në rrezikun, është mbaj lidhët farefisnore dhe ndëgjane këtë hadith. Thot për Ameri sallallahu alaihi wasallam, men ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa'a lahu fi atharihi falyusil rahimahu. Po thot për Ameri sallallahu alaihi wasallam, kush dëshiron me zgjaru dhe mi ardh ati rrezku dhe me pa gjatë jetës ti frytet e rrezkut, me ashtu Zoti jetën dhe me pa pasoninë e ti, se ka dobi për pasoninës, po thot për Ameri falyasil rahimahu, letin ban lidhet farefisnore. Subhanallah. Mbaj lidhet farefisnore, do të ketë ti unë rrezik të mirë. Veç kaq,
Allah ka nënashtu jetën dhe kena me pa na pasurinë tonë, dobit e pasurisë tonë, i të shegan pastaj e kush, e vladi jot, vajza jot, pasarësit e to. Për çka i? Da më thonë lidhe farefisnore. Dy sende i fitojmi. Edhe rrezikun, edhe e shohimi dobijen e rrezikut, pasurinë që e kemi, ai është dobi për neve. O ju vëllezër, çelësi i gjashtë dhe i fundit, al-infaq, as-sadaqaja. Me dhanë për i të Allah të zërgjel. Kush për neve sot në ndonë që me dhanë, Allah të ashtan. Dhe për këta ka ajete me full, java nuk të nëzën, po thamë kështët, ashtë shumë që ka ajete për çështën e sadakas me dhanë. Wallahu këtë jep, mos me nda që Zoti nuk të ashtan. Kur mos me nda? Serë që t'jep, Allah gjithmonë dy fishin ka me të ashtu. Sadakaja është e cila të ashtan rizkun. Thëtë Allah azza gjell, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Po thëtë Allah azza gjell, e çdo gjë që ju jepni diçka që është për juve, për pasurisë, fa huwa yukhlifuhu. Allah do t'ja shton, Allah do e kompenzon ata. Qardan hasanan. Allah e ka thujt sadakan, borxh me Zotin. Kur t'jep, kush e banet me thonë, o Zot, që për ja bën e borgjën, të kemi me makthy. Borxh me Allah një. Ti je për Allah, Allah e ka të obligueshme me të ashtu. E Allah për në thënë në Koran. Kush do që jep për i pasurisë, quf, sen, min shein, nuk i ka cik me shumë të madhe, min shein, quf, pa më pasuj sot quf, ta e që jep. Ai do ja shton dhe do e kompenzon ato që ju e keni dhënë. Kompenzon Allah azza xal atë vepër, atë pasuri te që keni dhënë sadaka. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju vëllezër, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani fa yaqul ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa yaqul al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafan. Subhanallah. Po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka për i robërve të Allahut azza xal që në atë ditë që ai zgjohet në mëngjes, vetëm se me ta zbresin dy melekët dhe njëri nga melekët i thot atij që i cili jep sadaka për Allahun azza xal, o Allah, ky që ka dhënë zaventsoja, jepja, mos ja nal, gjithmonë inshallah paft ai gjithmonë me dhënë. Melekët për ty thonë. Pastaj i thot, o yaqul al-akhar, dhe thot meleku tjetër për ata i cili sjep sadaka për Allahun azza xal. Allahumma a'ti mumsikan talafan. O Zot, ky që pe shtrëngon dorën, s'po jep për ty, po thot humbja, shkatërraja dhe mos i jep pasuri. Subhanallah. Shikosh ka është thonë sadakaja. E lusmi Allahun azza xal ju vëllezër, që këto çëse që ne i cekëm, ti marrmi njëri me tjetrin, të punojmë me ta, Allahu ka më nashtu rizkun dhe do të jemi më të vetëdijshëm lidhje raport me Zotin ton dhe me fejen ton.